Ushtrimi 9. Të shkruhet ekuacioni hiperbolës me largesë ndërmjet vatrave 26 dhe që kalon nga pika me koordinata 13, 25 të 12. Ndërtojmë hiperbolën. Kjo është pak a shumë trajta e hiperbolës. Ekuacioni saj, ekuacioni thjesht jepet x në katror për bja në katror. Minus ypsilon në katror mbi b në katror bares me 1, ku a-ja dhe b-ja janë përkatësisht gjysmë boshti real dhe gjysmë boshti imaginar i hiperbolës. Vatrat e saj, f1 dhe f2, kanë koordinata minus c0 dhe c0. Ne na jepet largesa midis dy vatrave, pra na jepet f1 f2-shi, që në përgjithësi pra është e barabart me 2c, sepse c njësi është largesa e secilës nga origjina e koordinatave, dhe kjo na jepet 26 njësi. Për të gjetur ekuacionin e hiperbolës, duhet të gjejmë sa është a-ja në katror dhe sa është b-ja në katror. Për këtë, me qënë se na jepet 2c-ja bares me 26, që këtej në gjejmë c-në që do t'jetë 26 pjestim për 2 bares me 13. Duke ditur që c-ja në katror është a në katror plus b në katror, duke zëmësuar c-në me 13, do kishim 13 në katror bares me a në katror plus b në katror, pra a në katror plus b në katror bares me 169. Kemi përftuar kështu një ekuacion me dy të panjohura, me a në katror dhe b në katror. E ruajmë ato dhe shohim të dhënat e tjera. Na jepet që hiperbola kalon nga pika A, që do të thotë koordinatat e pikës A vërtetojnë ekuacionin e hiperbolës. Duke zëvendësuar x-in 13 dhe y-in 25 të 12, tek ekuacioni do kishim x në katror për mbi. A më fali 13 në katror për mbi a në katror minus 25 të 12 e gjitha në katror për mbi b në katror e barabart me 1. Ose, 13 në katror është 169, për mbi a në katror, minus 25 në katror është 625, kështu që kjo do shkruaj 625, për mbi 12 në katror po e kalojmë direkt poshtë, që është 124 b në katror, kjo e barabart me 1. Kthejmë në emërues, ose shumëzojmë në emëruesin e përbashkët, që është a në katror her 124 b në katror, do kishim a në katror që shumëzon pra 124 a në katror b në katror, që shumëzon 169 përmbi a në katror, minus 124 a në katror b në katror, që shumëzon 625 përmbi 124 b në katror, e barabart me 124 a në katror b në katror. Atëherë bëjmë thjeshtimet përkatëse. Këtu thjeshtohet a-ja në katror me a në katror. Dhe mbetet 124 her 169, që bëjmë prodhimin e tyre. 4 her 9 36, her 6 24 dhe 3 27. 6 i njëjti rezultat dhe më poshtë. Dhe këtu kemi 1 her 161, që del 169. Atëherë kemi 6, 13, 23, 14 dhe këtu 2. Pra kjo do dalë 24.336 b në katror minus, këtu na thjeshtohet 124 me 124, b-ja në katror me b në katror, dhe na mbetet minus 625 a në katror. Kjo e barabart me 124 a në katror b në katror. Dhe kemi përftuar kështu një ekuacion tjetër me të panjohur a në katror dhe b në katror. Për të gjetur a në katror dhe b në katror, ne duhet të zgjidhim sistemin e formuar nga ky ekuacion dhe nga ky ekuacion. Duke veçuar njërën nga ndryshoret nga ekuacioni i parë, e zëvendësojmë atë tek ekuacioni i dytë. Atëherë veçojmë për shembull a në katror që do të jetë barabartë me
169 minus b në katror. Atëherë, duke zëvendësuar tek ekuacioni 2, do kishim 24336 b në katror minus 625 që shumëzon 169 minus b në katror e barabart me 144 që shumëzon 169 minus b në katror shumëzon akoma b në katror. Atëherë, 24336 ishte prodhim i 169-ës me 124. Atëherë shkruajmë edhe një herë këtë. Minus. Kjo do dalë 625 që shumëzon 169. Minus me minus do dalë plus 625 bën në katror. Bares me 124 që shumëzon 169 minus, më falni, kemi b në katror sepse 124, pra 124 shumëzon dhe 169 dhe b në katror dhe tjetër kemi minus 124 b në fuqi të katërt sepse kemi b në katror e b në katror që bëjmë b në fuqi të katërt. Atëherë kemi kjo me këtë ikin, sepse janë të dyja të barabarta dhe me të njëjtën shenjë në anë të kundërta të barazimit. Tjetër, çfarë na mbetet? Na mbetet 144. E kalojmë 144 b në fuqi të 4 në anën e majtë dhe kemi 144 b në fuqi të 4 plus 625 b në katror minus prodhimi 625-ës me 169-ën. Atëherë e shumëzojmë 625-ën me 169-ën. Kemi 9 herë 5 që bëjnë 45, 9 herë 2 18 edhe 4 bën 22, 9 herë 6 54 edhe 2 56. 6 herë 5 bëjnë 30, 6 herë 2 12 edhe 3 15, 6 herë 6 36 edhe 1 37. Dhe fundit jep 625. Atëherë kemi 5, 2, 10, 16, 10, 15, edhe këtu 10. Dhe kjo na del pra 105.625. Kjo tani e barabart me 0. Dhe kjo është një ekuacion i fuqisë së katërt në lidhje me b-n. Po të zëvendësojmë b-n në katror bares me një ndryshore të re të, po e shënojmë këtu, ekuacioni do shkruhej 124 të në katror plus 625 të minus 105.625 bares me 0. Dhe kjo ekuacion në zgjidhet tani me dalor. Përcaktojmë koeficientet a, b dhe c. Tërë përshkruajmë këtu ekuacionin. Përshnojmë me gërma të mëdha koeficientet që mos nga të rohemi me gjusë më boshtet e hiperbolës. Atër a jashtë 124, b jashtë 625 dhe c jashtë minus 105.625. Atëherë dallori do të jetë i barabartë me 4 minus 4ac. Pra do ishte 625 në 4 minus 4 që shumëzon 124 që shumëzon minus 105.625. Pra, dallori do të ishte i barabartë me 625 në 4 është e barabartë me 390.625. Minus me minus do bëhet plus 4 që shumëzon 124
Që shumë zanë? 105.000 e 625 është e bërëbërt me 60.820.000 dhe shuma e tyre dallori pra na del i barabart me 6123062 5. Pra dallori na del 61.230.625. Të gjejmë sa është rënja katrore e këtij e dallorit. Atëherë rënja katrore e dallorit është e barabartë me 7825. Meqense dallori prej ishte pozitiv, ekuacioni do ketë dy zgjidhje, të njëjtë të dy, që gjenden minus b plus minus rënjën e dallorit për mbi 2a. Ose duke zëvendësuar, të njëjtë dyshi do të jenë. B-n e kishim 625 minus b-ja është minus 625. Plus minus. Rënja e dallorit na doli 7825 për mbi 2 që shumë zonë. A ne kemi 124. Pra, të njëjtë dyshi. Po i fshim këto veprime atëherë. Të njëjtë dyshi do të jenë minus 625 plus minus 7825 për mbi 2 herë 124 bëjnë 288. Atëherë marrim me radhë të njëshi do të jetë i barabartë me 625 minus 625 më fani plus 7825 që bëjnë 7200 pjestuar me 288 në delë të njëshi 25. Ndërsa të dyshi do t'jetë minus 625 minus 7825 për mbi 288 dhe do na dalë numër negativ. Mirë po, të dyshi negativ nuk pranohet, sepse të ne kemi të barabart me b në katror, duke qënë se b-ja është gjatësi dhe për më tepër as një numër në katror nuk mund na japë një numër negativ, të dyshin nuk e pranojmë si zgjidhje, kështu që do pranohet vetëm të njëshi bares me 25. Atëherë themi pra që b-ja në katror është e barabart me 25, dhe me qënë se gjetëm b në katror tani, nga ky barazim ne gjejmë a në katror. Pra a-ja në katror sa do jetë? Do jetë 169 minus 25 dhe a-ja në katror në del 124. Atëherë, ekuacioni i hiperbolës që kërkohet do shkruhet x në katror për mbi a në katror që i gjetëm 124 minus y në katror për mbi 25 e barabart me 1.